Një ndër temat që është përfolur më shumë në futbollin shqiptar, ka qenë prej kohësh, ndërtimi një stadiumi të ri në Durrës. Për stadiumin Niko Dovana, ka patur gjithmonë projekte të ndryshme apo ideime që kanë qarkulluar në internet. Po i prezantojmë një projekt i cili ka dalë së fundmi në qarkullim dhe është një ide im, një studio arkitekturore. Ajo që e bën veçanë stadiumin Niko Dovana, është që ka një hapësirë të madhe rreth tij, e cila mundson jo vetëm krijimin e fushave të tjera stërvitore, por edhe park për rekreacion, apo veçantë arkëtimi, zyra klubi e gjithçka tjetër. Kjo është një ide, si mund duke stadiumi dhe terreni rreth tij. Akoma nuk ka diçka konkrete, por një gjë mbetet e sigurt, Durrësi meriton një stadium modern, dhe së shpejti, punimi do të fillojnë edhe këtu, për një impian bashkëkohor.